Zgjidhja e ditëve të veçanta për të mbjellë një pemë dhe për të bërë pjesë e iniciativës për shtimin e gjelbërimit në qytet, duke se përqafohet nga të gjithë. Dikush zgjedh të bashkojë kësaj nisme në ditë të veçanta të vitit, të cilat shënojnë një festë të caktuar, e dikush tjetër preferon që një pemë t'ia kushtojë një familjari. Në këtë 21 mars ka qenë vajza e legjendës Sumurit Vlonjat, Lek Krutës, e cila ka mbjellë pemë në kujtim të figurës së babait të saj, për të kujtuar gjithmonë atë që Lek Kruta ka dhënë për humorin, qytetin e në mënyrë të veçantë për artë të dashësit. Jo pa qëllim është zgjedhur data 21 mars, pasi në këtë ditë legjenda e humorit shënon 7 vjetë që është ndarë nga jeta. Dita botërore e pemëve, dita ndërkombëtare e pemëve, dhe unë në emër të kësaj eventimenti kisha shumë dëshirë që dhe unë të mbillja disa pemë këtu, t'i adhuroja qytetit tim të dashur Vlorës, që vetëm çdo ditë ndryshon, zbukurohet dhe jemi të ndjeshim që shikojmë çfarë bëhet. Dhe kisha shumë dëshirë që t'ia dedikoja dy njerëzve më të shtrenjtë të jetës sime, të kujtoja dy njerëz më të shtrenjtë të jetës sime, që unë do t'i zë me gojë. I pari është një njeri që, një njeri dashur, një sinqert dhe i cilët e i mase, një njeri që vetëm buzgaz të rjetën, një njeri që ka dhuruar dashuri, një njeri human i madh në shpirt, një njeri grand njeri i madh, çfarë të them, dhe një njeri që mua më ka arritur, më ka edukuar, më ka shkolluar, më ka martuar. Ai është babi im i shtrenjt, Leka Kruta. Sa ai sot mbush 7 vjeç është larguar nga kjo jetë, por vetëm gjithnjë fizikisht, se shpirtërisht ai ndodhet në shpirtin tim, edhe sa herë qytetarët e Vlorës të kalojnë, të kujtojnë Evangjel Mërkurin edhe Leka Krutën. Leka Kruta është ndarë nga jeta në moshën 84 vjeçare. Ai është simboli i humorit vlonjat. Së bashku me Mëngjerin Ferën, ata ngritën estradën e Vlorës në një stad të ri, duke u mbështetur në trashëgiminë e humoristëve paraardhës dhe duke lënë dhe vetë një trashëgimi të shkëlqyer. Në aktivitetin e tij më së 40 vjeçar, numërohen 150 premiera dhe 800 personazhe. Jeta artistike e Leka Krutës ka nisur në vitin 1944. Kura i se bashku me Gaj Vishin, i jep një shfaqe për qytetarët në salën e kinema Alitemi. Për vlerat e ti në krymtarin artistike më shumë se 20 vjeçare, Leka Kruta është vlerësuar me titullin Artisti Merituar, ndërkohë që Presidenti Republikës e asaj kohe Bamir Topi i ka akorduar urdhrin Naim Frashëri Art. Ndërkohë që tashmë në kujtim të figurës së ti dhe me iniciativë të vetë vajzës, edhe qyteti do të ketë pemë kushtuar figurës së Lek Krutës.